Shumë e shpesh e thojshna, oj motër, le këtë punë, nuk o për femna kjo puna. Mami tata thosht se ki me hup kryet një ditë. Thojshna rri te nana, me nanën, unë e martume. Rri që t'i gjajë një punë n'Shkup, edhe i thojshna mos e haram është kjo punë. Atë pare kur s'kemi e pa hajrin, i kum thanë në deta si motër. Këngëtar është problem, o jo deta. E qartë, prandaj të pyeta pa të të vënë në siklet dhe pa të të lënduar që jeta e natës për një femër E momentin agresiv, i shkatron nervat. Si një mashkull që don, o deta, nuk kena për kafe me punu, o deta. Një mashkull që don, tyje, dashtëri o ty me dash. E da, të Ti s'ka shansa me t'lana për kafe, o deta. E qartë, të Ai person nuk do tyje. Leje, e lutë në prizat, e kam Avnijën. Avnijën? Mavi.